hetimore determinoi edhe një shtyrje tjetër të kësaj seance gjyqësore, jo nga Zoti Berisha, por nga subjektet e tjerë, si që është kompania Home Plan, Andja Pustina dhe duhet keni parasysh që hetimi për ta kanë marrë cilësit në muajnë shtator dhe materiali shumë voluminos dhe seansa shtyrë për datën 16 djetor. Deri këtu nuk ka ndonjë risi, doja të bëja me dije juve dhe opinionin publik që jemi njoftuar zyrtarisht që gjykata e Strasburgut pashteruar ende gjykimin e gjykatën kushtetuese ka kaluar në fazën e debatit çështjen e zotit Berisha në një afat rekord e ka konsideruar leading case, pra çështje prioritare dhe ka drejtuar pyetje shtetit shqiptar në lidhje me procesin e parregullt ligjor, pretendimet që ne kemi paraqitur në gjykatën e Strasburgut. Janë të gjitha ankimet që kemi bërë qofër masën e detyrimit paraqitje, ashtu edhe atë të arrestit në shtëpi, pra antikushtetueshmërinë dhe të gjitha pasojat që rrjedhin për saj, mungesën e proporcionalitetit të masës, ndërprerjen e aktivitetit të zotit Berisha si lideri i opozitës dhe deputeti i kuvendit, aktivitetin, dhe kjo shumë e rëndësishme për gjykatën e Strasburgut, aktivitetin e tij si deputet, ndonse ai gëzon mandatin si deputet i kuvendit, të gjitha problematikat që ne kemi paraqitur kësaj gjykate, që s'ka pasur as vesh as sy ta shikojë dhe ta dëgjojë, Strasburgu ka ecur në një shpejtësi, është pa precedent një gjë e tillë. Kur mund të kemë ndonjë vendim, zoti gjykuat? Ne do presim, shkresa ka ardhur, është drejtuar shtetit shqiptar, do plotësohen pyetjet, do të kthehen dhe pastaj do të merret një vendim për ecurin e çështjes. Por faza e mos pranimit ka kaluar. Pas vendimit të gjykatës ne do t'i drejtohemi, unë nuk kam thënë një shprehje, ne do t'i drejtohemi në çdo seancë me përjashtimi i Irena Gjokës dhe ndryshimi masës sigurimit ka qenë refreni i këtij procesi i cili do të vazhdojë, jo është, po nuk e di ti keti këtë. Kur ta them mund ti duhet ta mbre pyetje. Tash ti e konstaton vetë që s'është më është. Ne do ta kërkojmë në çdo seancë, në çdo shkallë gjykimit do ta kërkojmë këtë. Patjetër që kemi bërë kërkesën. Ka një domethënie për ju fakti që Strasburgu siç pretendoni ka lëvizur shumë shpejt ndonjëherë? Po patjetër, sepse ata kur konstatojnë çështje të rëndësishme prioritare, sepse kështu është konsideruar, për shembull kemi raste konkrete të janarit të vitit 2022 që nuk e kanë kaluar fazën e mospranimit. Pra, vetë ky afat i shkurtër që lidhet dhe me lirinë e personit, është një rast i pa precedent, le të shpresojmë që të ecim në këtë rrugë. Isto